Aksioni i Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik është përqendruar këtë radhë në aksin Kombinat Façar. Aksioni i cili ka nisur që në orët e para të mëngjesit ka prishur 30 objekte pa leje deri më tani, ndërkohë që pritet të sheshohen edhe 20 të tjerë. Objektet e prishura janë përgjithsisht lokale e dyqane. Aksioni i nuk ka vijuar normalisht e pa tension.